Komuna e Gjilanit, respektivisht drejtoria e bujqësisë, ka bërë sot shpërndarjen e folisë plastike për sera familjare dhe përfitues në këtë projekt, projekt ky nga i cili përfituan 261 familje bujqësore. Në këtë aktivitet i pranishëm ishte edhe nënkryetari i komunës së Gjilanit, Arber Ismaili, i cili ka theksuar se projektet në bujqësi janë një mbështetje direkte e fermerëve. Edhe këtë vit drejtoria e bujqësisë realizon planifikimin e vet 100%. Edhe për kundër asaj që gjindemi në kohë pandemie dhe në kushtet vështira ekonomike dhe financiare, edhe si komun, për shkak të shumë letësirave tjera që kemi bërë bizneseve të branqave tjera, mirë po drejtoria e bujqësisë me insistimin e vetë, edhe këtë vetë realizon 100% planifikimin që e ka pas të planifikuar. Kurse drejtori i bujqësisë Ramiz Ramadani theksoi se të gjithë fermerët që kanë plotësuar kushtet janë përzgjedhur si përfitues, gjersa njoftoi edhe për programe të tjera në sektorin e bujqësisë. Ne si drejtori do të vazhdojmë edhe me programe tjera të cilat kanë karakter zhvillimor në bashkëpunim me Islamic Relief Kosovën, jemi në implementim të 4 programeve zhvillimore, i kemi pranu deri tash 436 aplikacione, jemi duke i shërtu me kujdes dhe besoj për një kohë të shkurt kemi me fillu edhe implementimin e ati programi. Nga ky projekt përfituan 261 familje fermerësh, sera familjare me maksimum deri në 100 metra katror e më të vogla, me një vlerë totale prej rreth 12.000 euro, mbështetje kjo që do të jetë e vazhdueshme gjatë 12 muajve të vitit.